Metrazhi të gjatë për UÇK-n po shpreson se shumë shpejt mund të realizojë Ferit Berisha, i cili derisa ka shërbyer në njësinë e UÇK-s Tigrat e Zi, ka mbajtur në ofkën Komandant Shkupi. Për realizimin e këtij filmi ai kërkon ndihmën e të gjithë popullit shqiptar me qëllim që të kuptojë e gjithë bota se çfarë ndodhi vite më parë. Edhe në kohën kur po propagandohej se UÇK është në zhbërje sipër, ata u rreshtuan për një duke motivuar gjithë popullin. Kur po luftohej për liri, Tigrat e Zi shfaqen me një video, e cila do të mbetej më pas në histori, pas më shumë se dy dekadave ish pjesëtar i këtij njësiti Ferit Berisha, i njohur si Komandant Shkupi, po sinon të shfaq atë në një film të tërë me vuajtje, dëbime dhe luftën çlirimtare të Kosovës. A i kërkon ndihmën e gjithë popullit shqiptar, me qëllim që të kuptoj e gjithë bota se çfarë ndodhi vite më parë. Filmi realisht fillon në ditën e tanishme, ku një vajzë e një dëshmorit, jem të folë për një person që ekziston, takohet me mua në aeroport dhe bashkojmë të varrezat e dëshmorve dhe vizitojmë varrin e babës saj. Dhe ajo aty mua më pytë, thotë, a ka mundësi më të tregu pse unë se kam babin? Në ditën më të rëndësishme për popullin shqiptar, ish pjesëtari njësitit Tigrat e Zi kërkon nga mbashkombasit e tij ndihmën për të realizuar filmin e parë për ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Do ta pasqyroj, domethënë, pse ka ndodhur lufta në Kosovë, si është zhvilluar dhe si ka përfunduar. Ai është qëllimi kryesor. Dhe unë mendoj se më mirë se njerëzit që kanë qenë në luftë nuk do të kish shumë më shpjegu dikush tjetër. Për 5 vjet Berisha shkoi atë që mbante në mend dhe atë që përjetoi gjatë viteve 98-99. Berisha thotë se ky film është i kombit shqiptar dhe bëhet për të gjitha viktimat, të drejtën e Kosovës dhe UÇK-n.